Qytetin e Elbasanit jo vetëm gjatë fundjavave, por edhe në ditë të zakonshme gjen të mbushur me turistë. Edhe pse zakonisht është ndalesë një ditore, turistët shfaqin interes për historinë dhe kulturën. Së fundmi, qytetin e kanë vizituar edhe një grup kinezësh. Lidhja që ka ky qytet me Kinën daton që nga koha e ndërtimit të ish kombinatit metalurgjik nga inxhinierët kinez. Elbasani duket qytet i vogël, i qetë, nga nuk është aq e zhvilluar sa qytetet e tjera, por ka më shumë kujtime me Kinën. Marrëdhënien kone dikurshme kur para Shteti kinez ka investuar metalurgjike këtu në Shqipëri. Është hera ime e parë që vinë në Elbasan. Më pëlqen shumë kalaja. Besoj se është një kalaj që ka shumë vite mbi shpinë. Po ashtu rrugës pa shumë monumente që do të thotë ana turistike është e zhvilluar. Sapo hym në Elbasan më bëri përshtypje gjelbërimi dhe që është një vend i pastër dhe i mirë për të jetuar. Sa për njerëzit më duken shumë miqësor. Elbasani më duket qytet i vjetër antik. Kam ardhur edhe herë të tjera. Më pëlqen shumë ushqimi dhe njerëzit janë shumë të mirë. Mikpritës. Di që këtu ka shumë artizan. Duhet bërë më shumë marketing në internet që turistët ta vizitojnë. Natyra e bukur shqiptare dhe mikpritja janë dy përshtypjet që të huajt marrin me vete, teksa largohen nga vendi ynë.